Kompania e cila dorëzoi një ofertë të pakërkuar për marrjen me koncesion të aeroportit të Kuksit parashikon të investojë në total 6.7 milionë euro. Burime nga Ministria e Infrastrukturës bëjnë me dije se bashkimi i kompanive që ka fituar bonusin prej 8 pikësh do të ndërhyjë në zgjatjen e pistës dhe ndërtesën e terminalit, në pikat e karburanteve, ndërtimet e zonave të magazinimit dhe parkimit si dhe blerjen e pajisjeve. Me rehabilitimin dhe nisjen e operimit, pritshmëria është që aeroporti i Kuksit të sjellë edhe uljen e tarifave të biletave për udhëtimet ndërkombëtare për qytetarët. Në propozim parashikohet që aeroporti i Kuksit do të ketë qëllim të funksionojë si aeroport për transportuesit me kosto të ulët, duke qenë se për nga infrastruktura dhe teknologjia i përshtatet modelit të biznesit të linjave ajrore me kosto të ulët. Ndër të tjera, në propozimin e dorëzuar parashikohet që kjo platformë të pajiset me sistemin e ndriçimit, kullimit, trajtimit dhe filtrimit të ujrave, sepse pritet që të përdoren lëngjet kundër ngrirjes dhe akujve në sipërfaqen e trupit të avionit. Aeroporti i Kuksit ndodhet 3.5 kilometra në jug të qytetit të Kuksit. Ndërtimi i aeroportit nisi në 10 maj të 2003-shit dhe përfundoi në 31 tetor të 2005-s nga Emiratet e Bashkuara Arabe, të cilët organizuan në Kukës një kamp modern për të ndihmuar refugjatët e luftës në Kosovë.